As shiu nuk e ndal për të shkuar në tokën e ti. Labinat Kurtisha nga fshati Gelanc në Suharek me mjaft përkushtem kujdeset për arën në të cilën planifikon të mbjell grurin. E ngritja e çmimeve e mobilizoi Kurtishajn që të planifikoj shtimin e sasisë të mbjellave. Vështërsit më të mëdha janë nafta është shumë shtrejt për ne si fermer. Pleu kimik është ekstrem shtrejt që duhet me përdorna për mbjellin e grurit. Si pas Kurtishajt, subvencionimi i ka ndikuar që edhe qytetarët e tjerë të punojnë arën më shumë se çdo herë tjetër. Ka ndiku edhe subvencionet, për shkak që është një vendimese pak për bujqit, po edhe çmimet janë ngrit shumë, tash edhe se disa do t'ja dalin me mbjell. Edhe si pas drejtorit të bujqësis në komunën e Suharekës, Ardian Kotorit, prite që të shtohen mbjelljet e grurit. Realisht tash jemi në fazën që e mbjelljes, në pas informacionëve që kemi, si të sasia grurit, apo ashtu të sasia e mistrit do të ketë të rritje si përfaqeve, për shkak se fermerët e komunës Suharekës i vjetë, me gjitha thonë, kanë pas të korra jashtëzakonisht sukseshme për këtë vit, kështu që ajo është kemi informacionet dhe jemi në kontakt për ditë me fermerët, kjo është të pa dilem që do të jetë si përfaqe ma madhe për këtë vit. Mirë po, sa do të ndihmohen qytetarët nga komuna? Në jemi përkraj jashtëzakonisht madhë për fermerët në format e ndryshme. Njona prej atyve është me mekanizëm bujqësor, pa tjetra është me ndërtimin e serave, po ashtu bëjmë subvencionimin e qumshtit edhe shumë projekte me hapin e rrugëve fushore, kanale ujitje, po do të thonë që jemi në gjitha sektorët e bujqësisë e mbështesim jashtëzakonisht shumë. Komuna e Suharekës ka ndarë rreth 1.2 milion euro buxhet për t'i subvencionuar rreth 470 fermerë.